79 vit më parë në vit kush të Korçës, u kriua Brigada e parë sulmuese partizane, heroin e popullit. Si kurse është bërë traditë çdo vit, kjo datë e shënuar përkujtohet në Makers, ku ndodhet dhe memoriali përkujtimor, pranë të cilit bëhen bashkë antar të Komitetit të Veteranëve të Luftës Antifashiste Nacional Çlirimtare, organizatës së familjeve të dëshmorëve, antar të Komitetit të Veteranëve nga Mallakastra, veteran të luftës, antar të familjeve të dëshmorëve të tjerë. Në nder të dëshmorve u vendosën dhe kurora me lule në këtë memorial. Qeta dhe batalionet do të organizoheshin një njësi më të mëdha, të afta për të kryer detyra luftarake jo vetëm të shkallës taktike, por dhe operative e strategjike, për çlirimin e adheut që ishte objektivi final i luftës nacional çlirimtare. Një muaj më parë, më 10 korrik 1923, ishte formuar shtabi i përgjithshëm, i cili do të merrej me udhëheqjen operativo-strategjike të luftës së armatosur. Në këto kushte, u mor vendimi për formimin e Brigadës së parë sulmuese. Inaugurimi i Brigadës së parë u bë në 15 gusht këtu në Makrës. U zgjodh pikërisht Viskuqi si vend i përshtatshëm për formimin e brigadës, jo vetëm për pozicionin e favorshëm geografik, ku malet dhe kodrat përreth përbëjnë një mbrojtje natyrore të mrekullueshme, por kryesora ishte se Viskuqi ishte një nga vatrat e para të shëndosha të luftës të Lëvizjes Nacional Çlirimtare. Në ditën e inaugurimit, në përbërjen e saj brigada kishte 556 partizanë të inkuadruar në 4 batalione. Luftëtarët kishin marrë pjesë në çeta e batalione të sprovuar në shumë aksione e veprime luftarake. Pjesa dërmuese e efektivit ishin të rinj. Nga radhët e brigadës parë sulmuese, ranë në fushën e nderit 481 partizanë. Nga këta, 4 komandant batalionesh, 1 komisar batalioni, 22 komandant e komisar kompanish, u plagosën rreth 100 luftëtar. Me rastin e 25 vjetorit të qirimit të adheut, Prezidiumi i Kuvendit Popullor, 24 nëntor 1969, dekoroi me titull në lartë heroi popullit brigadën e parë sulmuese. Shumë batalione u inkuadruan në këtë brigadë. Shumë partizanë nga të gjithë rrethe vendit kompletuan fillimin e kësaj brigade, me më shumë se 500 luftarë. Në këtë moment, e quaj për detyrë të përcjell tek ju përshëndetjet e kryesisë kombëtare të organizatës familjeve dëshmorë të rrethit të Korçës, që përfaqëson mbi 1000 dëshmorë të këtij rrethi dhe mbi 230 person të tjerë invalid të luftës nacionale çlirimtare. Respekt për dëshmorët e kësaj brigade, respekt për të gjithë dëshmorët e adheut, respekt vazhdimisht për veteranët e pakët që na kanë mbetur dhe për të gjithë pasazhet veterane. Sot ne përkujtojmë me respekt luftën heroike të partizanëve, dëshmorëve, heronjve, kuadrave dëjtuese, të cilët me trimëri, patriotizëm u hoqën brigadën nga fitoria në fitore për lirinë dhe pavarësinë e adheut. Me veprimet e saj luftarake, Brigada e parë sulmuese me komandantin Memeçeu u shëndrua në uragan kundër armiqve, bashkëpunëtorëve të tyre ballistë e Zogist, të cilët sot mundohen të hedhin baltë mbi luftën nacionale çlirimtare e kuadrës e saj, duke i cilësuar ata terroristë dhe kriminalë. Ne mallakastërotët ndihemi krenar për komandantin Memeçeu. Ndihemi krenar për 115 partizanët mallakastërot që morën pjesë në këtë brigadë. Ne përulemi me respekt e krenari për 25 dëshmorët dhe 11 invalidët mallakastërot që ranë në siglin e kësaj brigadë. Me iniciativën e Maxi Fejzulla, si kurse çdo vit, së bashku me miq, familjar të tij dhe bashkëshatar, ata janë bërë bashkë në Makers për të kujtuar atë brigadë, e cila i dha luftës shumë dëshmorë. Kjo brigadë ishte një ndër formacionet më të rëndësishme të luftës kundër nazifashistëve dhe krijimi i saj u bë pikërisht në këtë vend për shkak të pozicionit të favorshëm gjeografik dhe për faktin se Viskuqi ishte tashmë një nga vatrat e Lëvizjes Nacional Çlirimtare. Organizatori i festës së Makërzës, Maxi Fejzulla, shprehe se mblidhen në përkujtim të kësaj dite për t'i përcjellë mesazhin edhe brezit të ri që historia nuk duhet haruar dhe për t'u përulur me respekt dëshmorëve të rënë në luftën për lirinë e vendit. Është një takim i përvitshëm që bëjmë me bashkëshatarët e mi të fshatit Rehovë dhe kjo është një ditë signifikative e kësaj zone, ku për 79 vjetërisht është festuar së bashku me gjithë popullin e zonës. Dhe këtë traditë
Un e Rinjalla, kemi rreth 8 vjet që vazhdojmë të mbledhemi këtu në sheshin ku 79 vjet më parë është krijuar brigada e parë sulmuese, heroinë e popullit. Janë mbledhur sot miq dhe shok nga Korça, nga Tirana, të cilët vinë dhe festojnë së bashku me ne. Jemi mbledhur sot me rastin e formimit të brigadës parë. Jemi mbledhur si fshat dhe i falenderojmë Maksin që organizon këtë punë kaq të mirë dhe këtë bashkim fshatarës. Përshëndetje që takojnë një herë në vit to tri fshatrat, dy fshatrat si bas kefit tyre. Në brigadën parë sulmuese në 19-ës me librazhdi nga patur unë këtë Amitrovën që ka emri këtu, dhe Nevruzin e ka patur me batalion Akmarjes, Nevruz Shuaipi, këta dy vëllezër. Kjo brigadë u krijua një muaj pas krijimit të shtabit të përgjithshëm të Ushtrisë Nacional Qlirimtare Shqiptare në 10 korik të vitit 1943. Gatishmëria, besnikëria, urrejtja për armikun, marrëdhëniet shoqërore mes anëtarëve të saj, shpirti sulmues dhe papërkullshmëria ishin tiparet më dalluese të kësaj brigade.